D'akord, atere 2 minuta pushim dhe do të votojmë elektronik. D'akord. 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 Për 2 minuta do të votojmë elektronik. S'ka asnjë problem. Meqense nuk kam besim të sekretaria, do të votojmë elektronik. D'akord. D'akord. Me elektronik, d'akord. Deputetët mos lëvizin. Jeni gati, jeni gati po. Po, zoti Ruçi, ju lutem deputetët qetësi, sepse për 2 minuta përfundojmë gjithë procesin. Ka mos e ulur që ju lutem, zoti Sterka, ju lutem, po. A ka mos e... Po, ju lutem, deputetët, tulin vëndë. Po, zoti Ruçi, ju lutem, mani qetësi. Zoti Gryndar, po. Nuk duhet të krijojmë asnjë precedent veçanërisht në shkeljet plot të rregullore së Parlamentit Shqiptar, veçanërisht për një event tillë siç është buxheti i vendit. Ju qartë thatë që të gjitha komisionet depozitojnë Komisionin e Ekonomisë, zhvillon trupa politike e NSI-s apo e PS-s, qëndrimet politike përkatëse, dhe këtu kemi ardhur që ekzistojnë zbatojnë vetëm procedurat parlamentare. Me të drejt, ju thatë, nuk ka propozim 24 orë para dhe në truezat e truezës së deputetve. Nuk mund të votohet. Pranda ju lutem të gjitha ta i votojnë. Nuk mund të votohet, nuk mund të jetë fare në votimin. Se s'ka të depozituar amendim për këtë çështje 24 orë para si pas regulores parlament. Kaq. Dakor. Jo, pa tjetër. Po, urdhëro, po. Deputetët janë qetë sepse shumë shpejt mbarojmë. Po. Zoti kryetar, faleminderit, jam shumë i qetë. Mbas votimit jam shumë i qetë, bile. Tani, kjo mënyrë artifice që po bëni ju me kryetarin tim të grupit, tregoni të më vjedhni fitoren. Po tani, unë besoj se fitoria është fitore. Megjithatë, nuk është personale. Po them edhe një herë, në Komisionin e Ligjeve, ka një nën komision të pushtetit vendor që është i specializuar për të punë. Dhe kemi bërë kërkesë zyrtare Komisionit të Ekonomisë dhe ja kemi dërguar me shkrim të gjitha propozimet. Sot, mbi tavolinë që shikoi raportin përfundimtar, e kam dërguar me firmën time si relator, sot që shikoi, më rezulton që janë 8 punonjës. Dhe më rezulton ndryshimi i emrit të agjensisë. Propozimin që bëj unë, dhe më vjen keq që pse janë kaq fleksibël ta njerëz, është nga 8 deri 12. S'ka asgjë të keqe. Qose Ministri i Financave dhe kryeministri thonë që nuk ka asnjë problem që ta bëjmë të gjë, ku është e keqja këtu për të respektuar rregulloren, pse s'ka qenë 24 orë para propozimi që duhet bëja unë. Po unë sot e pas të gjë, se potasia ta kisha bërë një javë para propozimit, se propozimin e kanë bërë zyrtarisht e Komisioni i Ekonomisë për 20 veta. Kaq, kjo është e gjitha. Do zihemi thjesht për një gjë dhe më vjen shumë keq edhe me kryetarin e grupit tim parlamentar. Më vjen jashtëzakonisht keq. E përton se s'ka asë gjithë këtu personale, po është procedurjale, procedurjale është kjo. Ne kemi propozuar 12 inspektor, ka 12 qarqe që duhet bërë implementimi i këti ligji. E ku është e kegja këtu, nga 8 në 12, që ka përëzdojnë buqeni këtu, për 4 punonjës. Ne kemi shtuar punës të dunjasë në zojë solucion. Për 4 vetën po bëjmë namin këtu, edhe po më nxjerrin rregulloren plan parë dhe ndaj s'pa votohet. Me atë unë moralisht kam fituar. Votimi u bë, ju e deklaruat fitore, faleminderit. Ju lutem. Ju lutem. Sqarimi im, ju lutem, zoti Fino, sqarimi im është ky. Që zoti Ruçi ka shumë të drejtë, ju lutem zoti Ametaj. Zoti Ruçi ka shumë të drejtë kur thot atë që dhe unë e thash më parë, se çdo amendament duhet të dorëzohet të paktën 24 orë përpara. Kjo është e shkruar në mënyrë shumë të qartë në rregulloren e kuvendit. Ju ngritët pretendimin që e keni paraqitur, e keni bërë këto propozime, por to nuk janë reflektuar nga shërbimi i seancave dhe nuk është këtu.
Un kërkova mirëkuptim në këtë rast duke patur besim tek ju si deputet me shumë experiencë gjithashtu dhe i përgjeshëm që të hidhim në votim, por për të respektuar rregulloren, dhe është detyra ime këtu në radhë parë të respektoj rregulloren, vetëm atë, nëse ka i kontestim dhe për mënyrën e votimit, po mbi të gjitha për procedurën, pavarësisht se mund të jetë edhe me vonesë, sepse mund mos e kishim edhe fare votim, unë jam i detyruar të respektoj në mënyrë strikte rregulloren e kuvendit. Unë për këtë, zoti Rama, komunikoj vetëm me kryetarin e grupit parlamentar Partisë Socialiste, zotin Ruçi. Nëse do një pushim, po urdhëro. Se kjo është çështje procedurale, nuk është çështje thelbësore. Jo, unë mendoj që është e qartë që në rast se nga mbipanja procedurale ky propozim është i pavotueshëm, atëherë ky propozim nuk mund të merret parasysh proceduralisht, por ka i vullnet që u shpreh, kështu që ne marim për sipër që duke respektuar këtë vullnet, me njëherë jo bazuar të ligjit buxhetit, të bëjmë të mundur që të shtohen 4 persona duke bërë rialokime pozicionesh. Kështu që dhe vullneti i popullit këtu i shprehur nëpërmjet parlamentit do respektohet, edhe procedura strikt do të respektohet. Pra votim nga mbipanja procedurale, buxhet, projekti buxhetit nuk preket dhe nuk konsiderohet si votim që sjell ndryshimin e projektit. Por ne kemi marrë shënim të shprehje vullnetit dhe agjencia do ketë 12 persona. Besoj që kjo është vetëm një mënyrë për të arbitruar një ndeshje midis Finos dhe Braçës. Faleminderit. Atëherë me aq sa ju lutem, me aq sa kuptoj unë, mbetemi tek varianti Komisionit të Ekonomisë, i shprehur këtu, kështu që do të votojmë nenin 15 me vërejtje të Komisionit të Ekonomisë, pro kundër abstenim, miratohet vetëm me 2 vota kundër neni 15, neni 16, pro kundër abstenim, miratohet, neni 17, pro kundër abstenim, miratohet, kalojnë tek neni 18, këtu ka paraqitur amendament deputeti Angjeli, që konsiston në riformulim neni, zoti Angjeli, ju lutem. Po, mbajmë qetësi se... Neni 18 riformulohet si më poshtë. Kufiri për rritjen vjetore të totalit ekzistues të borxhit të shtetit dhe atij të garantuar të shtetit në dobi të palëve të treta përfituese për vitin 2015 është 89.466 milion lekë i dhënë me ollësi si më poshtë. 1. Për huamarrjen vjetore neto, për mbështetjen buxhetore nga burimet të brendshme dhe të huaja deri në 53.874 milion lekë. 2. Për huamarje neto për financimin e projekteve të huaja deri në 18.951 milion lek. 3. Për rritjen vjetore të garancive të shtetit në dobit palve treta përfituse deri në 16.621 milion lek, nga e cila garancit për energjin 15.600 milion lek për shirë edhe ri pagesa. Stoku i borxhit shtetror vlerësohet të arrijë deri në 1.011.555 milion lek. Stoku i borxhit garantuar vlerësohet të arrijë në 74.364 milion lek. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë do të votojmë nenin 18 sipas amendamentit të zotit Angjeli. Ju lutem votoni pro, kundër, abstenim. Miratohet neni 18 sipas propozimit të deputetit Angjeli, neni 19 pro kundër abstenim, miratohet neni 20 pro kundër abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi në tërsi me elektronik. Vazhdoni lutem. Mbyllet votimi.
81 vota pro, me 3 kundër, asnjë abstenim, miratohet në tërsi, urime për buxhetin e ri, dhe duke mbyllur